para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Sara Hoxha dhe lidri Vula prej kohësh për fritin se janë darë, teksa Shqiperi ka konfirmuar edhe zërat lidhur me këtë çështje. Siç e kemi thënë edhe në lajmet e mëpërprashme, flitet se Sara Hoxha është vendosur totalisht në Tiranë. Edhe pse shihet të udhëtoj në Gjermani dhe Kosovë, ajo me sa duket, po i kalon të gjitha punët në Shqipëri. Sara Hoxha, sot me anë të një instastory, ka zbuluar se ku do të jetoj tani. Ajo zbulon se ka blesh shtëpi të re në Tiranë, duke zbuluar kështu se mund të jetoj aty. Kam blesh shtëpi të re në Tiranë dhe sot erdha këtu të zgjedh pllakat për banjën. Jam emocionuar, shkroi Sara Hoxha në postimin e saj në Instagram. Thank you.